Jemi sërish së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, do të njemi me përmbledhjen e zhvillimeve kryesore të ditës pas Valdrim Pjetrit në Shkodër. Një tjetër bashkie socialistëve rrezikon të mbetet pa drejtues. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, publikoi dokumentat e prokurorisë së përgjithshme që vërtetojnë se Agim Kajmaku është i njëjti person me Jorgo Toton, person i dënuar nga drejtësia greke. Kryeministri të Rama i vërtetohet edhe një tjetër rast i rënd shkelje dhe sërish të një kryebashkiaku të propozuar prej tij me probleme me drejtësinë. Pas Valdrim Pjetrit në Shkodër, kreu të qeverisë do t'i duhet të firmos një tjetër shkarkim kryebashkiaku, atë të zyrtarit të Vorës, Agim Kajmaku. Partia Demokratike përmes sekretarit përgjithshëm Gazmend Bardhi deklaroi se organi akuzës përmes bashkëpunimit me Interpol Greqia ka arritur të vërtetojë se shtetasi Jorgo Toto i akuzuar nga PD për disa vepra penale është pikërisht kryebashkiaku socialist i Vorës Agim Kajmaku. Në vendimin e prokurorisë, i mbërritur vetëm pak minuta më parë zyrtarisht në Partinë Demokratike, rezulton se zyra qendrore kombëtare e Interpol Tiranës, me shkresën numër 10.709 fraksion 6, datë 24/9/2019, ka sqaruar se nga informacioni i marrë nga zyra homologe Interpol Athinë, rezulton se nga krahasimi i gjurmëve të gishtërimve të shtetasit Agim Kajmaku me gjurmët e gishtërimve që ndodhen në databazën e të lënave kriminale në Greqi, ka përputhshmëri të plotë. Në dokumentat e prokurorisë rezulton se Kajmaku e ka ndjekur personalisht çështjen në gjykatën e Aninës, duke fituar edhe pafajësinë. Por pavarësisht kësaj, organi akuzës del në përfundimin se Kajmaku duhet i hiqet e drejta për të mbajtur mandatin, për aq kohë sa ai nuk e deklaroi veprën e tij në formularin e dekriminalizimit. Ka konfirmuar se shtetasi Agim Ymer Kajmaku, kandidati i Edi Ramës për Bashkinë Vorë, përfshihet në përcaktimin e pikës 3 gërma Ç kreu 3 të vendimit 17/2016 të Kuvendit të Shqipërisë. Citojmë: pasqyrimi i të dhënave të pavërteta, të paplota dhe të pasakta në këtë formular pasjell skualifikimin e menjëhershëm nga ushtrimi i mëtejshëm i funksionit publik. Në gusht të këtij viti, PD i kërkoi prokurorisë së përgjithshme një hetim të thelluar për kryebashkiakun e Vorës Agim Kajmaku, duke shoqëruar denoncimin me të dhënat që lidhin këtë shtetas me vepra penale të kryera në Greqi me emrin e ndryshuar Jorgo Toto. Edhe në atë kohë, Gazmend Bardhi publikoi dokumenta që tregonin se Agim Kajmaku është dënuar në zonën e Aninës më 14 i pari 2003 për veprën penale, përdorim dhe shpërndarje kartmonedash të falsifikuara. Ai është arrestuar në flagrancë duke u arratisur nga territori i shtetit grek. Krimi i kryer nga Agim Kajmaku në identitetin Jorgo Toto, sipas të dhënave të publikuara nga Partia Demokratike, drejtësia greke do ta dënonte me jo më pak se 10 vite burgim. Vendimi i gjykatës për arrestimin e Agim Kajmakut nuk u ekzekutua për shkak se gjatë periudhës së shqyrtimit gjyqësor, ai ishte larguar menjëherë nga shteti grek duke ardhur në Shqipëri. Prokuroria e përgjithshme konsideron një çështje të mbyllur hetimin për kryebashkiakun e Vorës Agim Kajmaku përmes një shkrese. Prokurori Arben Kraja i bën të qartë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve se ka përfunduar hetimet për shtetasin Agim Kajmaku, duke bërë edhe vlerësimin e tij si kryebashkiak i Vorës dhe ai nuk është subjekt i ligjit të dekriminalizimit me veprën që ka kryer, por mandati i tij duhet përfundojë menjëherë për shkak se ai nuk ka deklaruar veprën për të cilën ishte nën hetim në shtetin grek. Nga verifikimet e kryera, konfirmohet se subjekti Agim Kajmaku ka patur dieni të plot në lidhje me faktin që ka qenë në hetim penal në Greqi dhe se ndaj tij kishte një proces gjyqësor penal në zhvillim. Kjo sepse ai është arrestuar në flagrancë dhe ka dalë para gjykatës greke ku i është bërë ditur e gjithë procedura që do të ndiqet ndaj tij. Nga ana tjetër, rezulton se subjekti ka kryer veprime konkrete për fshehjen e këtij fakti para autoriteteve shqiptare, duke ndryshuar në datë 30/3/2004 emër mbi emër nga Jorgo Toto në Agim Kajmaku, si dhe duke mos e deklaruar këtë fakt në formularin e vetë deklarimit, thuhet në shkresën e prokurorisë drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.
Ndërkohë, kreu i Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku i është drejtuar me një shkresë krye prokurore Sarta Marku dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku pretendon se nuk ka qenë në dieni për hetimin e nisur ndaj tij në Greqi për vepër penale. Në shkresë, Kajmaku i kërkon prokurorisë të administrojë në rrugë zyrtare një kopje të vendimit gjyqësor jo përfundimtar ndaj tij të gjykatës së Janinës me emrin Jorgo Toto. Bëhet fjalë për ankimimin që Kajmaku ka bërë në gjykatën e apelit të krimeve të rënda të Selanikut pas denoncimit Partisë Demokratike, pasi e kishte marrë detyrën si kryetar bashkie i Vorës. Duke shpjeguar ecurinë e procesit gjyqësor në shtetin grek për veprën e falsifikimit të monedhave në 13 janar të vitit 2003 me emrin Jorgo Toto, Kajmaku thotë se është shpallur i pafajshëm nga gjykata e apelit të krimeve të rënda në Janin. Mos deklarimin e këtij rasti në formularin e dekriminalizimit, Kajmaku e justifikon me mos dieni të hetimit ndaj tij në Greqi. Tridhjetë ditë pasi shpalli dënimin për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, gjykata e shkallës së parë për krime të rënda ka zbardhur vendimin që argumenton këtë dënim. Gjykata e shkallës së parë për krime të rënda ka zbardhur vendimin për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, të cilit ju ndryshuan akuzat dhe u dënuar për shpërdorim detyre. Sipas togave të zeza, ka prova dhe indicie që tregojnë një situatë marrëdhëniesh të qëndrueshme mes Tahirit dhe Mojsi Habilej. Sipas treshes gjykuese të përbërë nga Ardit Mustafaj, Flora Hayredini dhe Irena Gjoka, lidhja e qëndrueshme konfirmohet jo vetëm nga shitja e automjetit Audi, që ish-ministri Tahiri i ka bërë Artan Habilejt, por bëhet fjalë edhe për shërbimet e vazhdueshme të kryera nga vëllezërit Artan dhe Mojsi Habilej. Gjykata rëndit disa nga këto shërbime, ku vë theksin tek riparimi i skafit për të cilin ishte angazhuar vetë Mojsi Habilej në vitin 2014. Përdorimi i automjetit Audi me targ AA 003 GB nga Sajmir Tahiri dhe bashkëshortja e tij në disa raste edhe pse ishte shitur. Udhëtimi në të njëjtën kohë, vajtjaardhje me të njëjtin itinerar dhe të njëjtin destinacion i Mojsi Habilejt, babait të ish-ministrit Bashkim Tahiri e familjarëve të tjerë, konfirmon se familja Tahiri dhe familja Habilej kanë pasur kontakte të qëndrueshme. Në vendim thuhet se ka pasur komunikime të shpeshta dhe të drejtpërdrejta telefonike te Mojsi Habilej dhe Evi Robos, një njeri i afërt i Tahiri që punonte drejtor në Ministrinë e Brendshme. Gjykata për krime të rënda në arsyetimin e vendimit thotë se mes Sajmir Tahiri dhe Mojsi Habilejt ka pasur marrëdhënie indirekte, por që ish-ministri nuk rezultoni përfshirë direkt në trafik droge dhe për këtë nuk ka prova dhe fakte që shkojnë përtej çdo dyshimi të arsyeshëm, por vetëm indicie, të cilat janë të pafaktuara nga prokuroria. Sipas gjykatës, fusha e veprimtarisë shtetërore të ish-ministrit Sajmir Tahiri lidhet konkretisht me luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Togat e zeza thonë se ish-ministri Tahiri dhe Jael Çela kanë pasur komunikime të vazhdueshme midis tyre. Gjyqtarët argumentojnë se shpërdorimi i detyrës nga ish-ministri i Brendshëm është fakti i krijimit të lehtësirave të grupit Habilej për të trafikuar rreth 20 ton hashash drejt Italisë. Sipas treshes gjykuese, ish-ministri, pavarësisht nga bisedat mes anëtarëve të grupit kriminal dhe pretendimeve të organit të akuzës, nuk ka përfituar dhurata si pjesëtar i grupit kriminal, por me anë të mosveprimeve të tij ka shpërdoruar detyrën. Ndërkohë Sajmir Tahiri në deklaratat e tij ka mohuar se ka pasur njohje dhe kontakte të drejtpërdrejta me Habilejt. Kryeministri Rama gjatë një konference për politikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor ka kritikuar edhe një herë Bashkimin Evropian për refuzimin e hapjes së negociatave. Ndërsa e ngarkuara me punë ambasadës amerikane në Tiranë, tha se Shqipëria po punon shumë në fushën e sundimit të ligjit dhe vendin e ka në Bashkimin Evropian. I ka bashkuar politika amerikane në Ballkan për t'i drejtuar mesazhe Kinës, Rusisë dhe Iranit se Shqipëria nuk është në krahun e tyre. Po, deklarata e 18 tetorit e Këshillit të Evropës për zgjerimin ka frymëzuar faqe të tëra komentesh të ndryshme, por ja çfarë ka rëndësi. Shqipëria është tashmë një vend kandidat. Kjo nuk ka ndryshuar. Shqipëria jo vetëm që po punon shumë për reformë në drejtësi, por tashmë reforma zgjedhore është bërë një projekt kombëtar që qeveria
Opozita parlamentare dhe partitë opozitare jashtë tij po e ndjekin. Drejtuesit e Shqipërisë kanë zgjedhur të bëjnë kompromis për hir të së mirës së përbashkët. Jo vetëm kaq, por e ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Në emër të Shqipërisë i ka treguar kundërshtarëve të vendit të saj se makinacionet ruse nuk do të mund të depërtojnë dot. Kina ka vënë në zbatim diplomacinë shtrënguese të Tepitorit për të blerë një ndikim që i pret fuqitë forcës ekonomike dhe qëmton autonominë politike të ashtuajtërve partnerëve të saj. Kremlini këmbgul që të mos eksportojë asgjë tjetër veç kaosit, ndërsa kërkon të rikuperojë humbjet sovjetike nga lufta e ftohtë. Irani ka shfrytzuar praninë e tij diplomatike në Tiranë për të planifikuar shkatrimin e kundërshtarëve të tij politik, duke kërkuar të përgjigjet argumenteve të arsyes me burracakërinë e detonatorëve të fshehur. Shqipëria ka bërë të qartë Kinës se disa gjëra thjesht nuk janë përshitje. Shqipëria ka refuzuar makinacionet ruse dhe Shqipëria ka treguar që nuk do tolerojë terroristë iranian në tokën e saj. Shqipëria ka zgjedhur sërish dhe përsëri të mbajë qëndrime parimore. Kryeministri Edi Rama ndalet tek aktualiteti i politikës shqiptare, duke i kujtuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimit Evropian në veçanti, se nuk janë të angazhuar me aleatët në këto procese të ndërlikuara, sepse ua kërkojnë ata, por sepse e kërkon destinacioni historik. Sepse të njëjtat gjëra që Shqipëria duhet dhe do të bënte pasi të merrte ponë, të njëjtat gjëra duhet dhe do të bëj pavarësisht se poja nuk erdhi dhe mund vija apo mund mos vi në muajt e ardhshëm apo në vitet e ardhshme. Kjo nuk varet nga Shqipëria, kjo nuk varet nga çfarë bëjmë ne, kjo definitivisht varet nga çfarë duan apo s'duan të bëjnë ata me veten e tyre dhe me perspektivën e Ballkanit Perëndimor në raport me familjen e Evropës Bashkuar. Fundin e fjalës së tij ia dedikoi skeptikëve holandez që duket se nuk janë të tillë kur vinë në Shqipëri dhe marrin shijen e ushqimit dhe kënaqësitë e tjera që të fal ky vend. Të mund t'ju a them jo vetëm si banor i Tiranës, por edhe si njëri që kam pasur fatin të shoh që dhe vetë holandezët mrekullohen kur vinë në Tiranë dhe thonë që është komplet ndryshe Shqipëria nga çfarë ne e mendojmë dhe pastaj kur kthehen e shohin ashtu siç e mendojnë dhe jo ashtu siç e kanë parë. Deputetja Rudina Hajdari ka deklaruar se është kërcënuar në zyrën e saj dhe për këtë i kërkon kryeparlamentarit Gramoz Ruçi të marrë masa sigurie, por kreu i kuvendit është shprehur se kërkesa i është adresuar ministrit brendshëm. Seancën dedikuar problemeve të zgjedhësve, Rudina Hajdari e nisi me një problem personal. Ju të siguroni ambientet e kuvendit të Shqipërisë, gjithashtu dhe ju kanë kërkuar që të siguroni dhe ambientet e kryesisë së kuvendit. Nuk mund të ndodhë sot që në 2019 deputetët të kërcënohen. Është e papranueshme që një femër të kërcënohet. Kam patur raste në zyrën time, kur persona kanë ardhur në zyrë dhe më kanë kërcënuar. Nuk mundet që kjo të ndodhë më. Ka ikur ajo kohë. Ju lutem, zoti kryetar, merrni masat përpara se të kemi ndonjë viktim këtu në parlament. Kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi njoftoi se nuk e kishte neglizhuar rastin dhe kishte marrë masat e nevojshme. Zonja Hajdari e ka marrë shkresën tuaj dhe e kam ndërsuar. Edhe një herë u kam kërkuar punojësat të shërbimit që brenda sallës së kuvendit dhe godinës kryesisë së parlamentit punojësit të shërbimit të bëjnë detyrën e tyre sipas ligjeve dhe udhëzimeve përkatëse me të gjitha ato shqetësime që ngritët juve. Dhe nga ana tjetër në mënyrë të posaçme kërkesën tuaj e kam përcjell, duhet i ketë vajtur besoj sot ose ditën e shtunë se ka qenë ditë pushimi, duhet i ketë vajtur ministrës brendshme që sipas statusit deputet dhe kërkesës të merren masa për shqetësimet që keni ngritur në shkresën që më keni përcjell. ABC News kërkoi nga Rudina Hajdari detaja se nga kush ishte kërcënuar dhe kur, por ajo nuk u shpreh më tej. Burime brenda grupit parlamentar demokrat
bëjnë me dije se gjithçka lidhet me një mbledhje të debatueshme javën e shkuar mbi kryesimin e grupit. I dyshuari kryesor, Korablita, i cili kërkon ta zvendësojë në krye të grupit, mohoi akuzat. Unë jam koleg me zonjën Hajdari, jam deputet si zonja Hajdari dhe nuk përgjigjen për sigurinë në koment, përgjigjen strukturat e sigurisë. Ju e keni kërcënuar? Jo. A keni shkuar në zyrë dhe keni debatuar me zonjën Hajdari? Unë me zonjën Hajdari shkojmë dhe takojmë në zyrë për ditë. Me gjak gjatësie si për thuan këtë gjë, pas ska, ne jemi kolegë, s'ka asnjë problem. Ju keni informacion se zonja Hajdari është kërcënuar? Jo. Nuk e ka ngritur kurrë shqetësimin në unë nëse ka terren për kërcënim, jam njësoj si zonja Hajdari, mund të jemi kërcënuar edhe unë. Grupi parlamentar demokrat ende nuk e ka zgjitur çështjen se kush do të jetë kryetari i grupit, pasi Rudina Hajdari pretendon të ketë shumicën, duke llogaritur dhe 6 deputet të rinj që janë shtuar grupit, ndërsa shumica e anëtarëve të vjetër të grupit nuk i pranojnë anëtarët e rinj dhe thonë se kryetari i tyre është Korablita. Ekspertët teknik të opozitës janë mbledhur për të punuar për amendimet e kodit zgjedhor. Enkeli Dalibej tha se drafti Partisë Socialiste është një tallje. Sipas tij, opozita e bashkuar po punon për një reformë zgjedhore të bazuar në kushtet e Bundestagut gjerman. Dy nga çështjet kryesore, të cilat u diskutuan, ndër shumë çështje të tjera, janë dy nga simptomat më të rënda në fakt të proceseve elektorale. Shitblerja e votës dhe presionin ndaj administratës. U diskutua edhe çështja e draftit bërë publik nga ana e qeverisë, apo jo. Por të konstatosh dhe të shkruash madje të propozosh që për shembull për çështjen më të rëndë, siç është ajo e shitblerjes votës, na u mjafto kërka vetëm me një deklarat solemne që mund të bëjë Edi Rama, on sheshin Skënderbej, on sheshin Nën Tereza, se nuk do të vjedh më vota, unë besoj që kushdo shqiptar e kushdo ndërkombëtar po e kupton që kjo vetëm reformë zgjedhore nuk është. Është thjesht dhe vetëm tentativë për të hedhur hi syve shqiptarëve, po ndoshta edhe ndërkombëtarëve. Të adresosh simptomën tjetër më të rëndë që sjellin fakt proceset elektorale, siç është presioni mbi administratën publike, duke propozuar thjesht dhe vetëm që me presion të administratës publike do të kuptohet edhe presionin që bëhet ndaj nxënësve të shkollave jashtë apo brenda orarit mësimit. Besoj që kjo është thjesht një tallje me shqiptarët. Tira që kemi bërë edhe palës tjetër është të rikthehet seriozitetit, nëse ka dëshirë. Për ne, duke qenë se jemi përfaqësues jo thjesht dhe vetëm partive politike, por tashmë besoj kushdo ka bindje që jemi përfaqësues shumicës së dërmuesve shqiptarëve. E duke qenë se brenda edhe koalicionit në fakt përfaqësohen të gjitha shtresat sociale apo të gjitha ato që kanë aspiratat ndryshme politike, besoj që kemi autoritetin për treguar që ajo çfarë do të diskutojmë me seriozitet, me modesti, me profesionalizëm, të jetë realisht adresim i sakt i dokumentit të Bundestagut. Deputetët zhvilluan sot një seancë të posaçme për problemet e qytetarëve. ABC News i pyeti ligjvënësit se çfarë shqetësimesh kishin zgjedhësit e tyre dhe ata renditën disa prej shqetësimeve të zgjedhësve. Këtë të hënë deputetët u mblodhën për të diskutuar mbi problemet e zgjedhësve. Pas një jave që duhet e kishin kaluar me elektoratin, ligjvënësit u kthyen në parlament për të kërkuar zgjidhje për qytetarët. Por çfarë i shqetëson banorët? A zhvilluar takime me zgjedhësit këtë javë që shkoi? Po. Çfarë problemesh keni hasur për tyre? Ne kemi zhvilluar gjatë gjithë serave, gjatë kësaj jave me bashkë me kryetarin e bashkisë takimet për buxhetimin me pjesëmarrje. Kujtim Gjuzi sjell një problem të përdoruesve të transportit publik. Kam kap gjithë autobuset urban për të cilët sa të marrë buzëqeshën zonjusha, mos janë ndërpresa. Për të cilët ders nuk përdoren koncesionerët. Apo jo? Keni hyrë në urban apo ju pra si është? Skandaloze është. E shpjegova pra që ishin djersit, nuk kanë lek, që duhet me thonë tjetër. Po tani kur dalin djersit zonis, që e ke djersit në herë, se je elegant. Dritan Bici ka sjell një shqetësim të banorëve të Gramshit. Sidomos me blektorinj, shumë po i shesin tufat. Me fjalë më shqetësuese që jetojnë në fshat dhe nuk majnë bakti. Problemet nuk mungojnë as mes socialistëve. Problemet e lushnjarëve janë ato që kanë gjithë shqiptarët. Problemet e pronave, problemet e rrugëve, problemet të cilat zgjen asnjëherë zgjidhje lidhet me shpejtinë me legalizimeve. Shqiptarët, si kudo, të gjithë merren në pak politik.
që do thotë, janë të interesuar edhe për kodin zgjedhor. Janë interesuar edhe për gjithë konstruimin e forumeve dhe për sjelljen e opozitës e cila nuk është në koherencë. Shumë. Kam pas kohë me bë dhe volejboll biles me lektorat. Probleme është evidentuat. Problemet janë po ato. Gjithmonë vazhdojnë. Shërbime më të mira, infrastruktura, qytetarët lidhe me shtetin, drejtoritë ndryshme. Si deputet i njësisë 11, e kam zhvilluar nga e hona deri në mbrëm, komplet javën e gjelbërt. Problematika që unë kam zonën time, dihet, janë problematika që kanë bënë me legalizimin. Që nga fermerët, që nga përfaqësues shoqërisë civile, kryesisht ata që merren me çështjet e dhunës grave, sepse kemi ngritur edhe atje një qendër pritëse ditore. Unë vi nga Durrësi, kështu që Durrësi ka disa problematika të ndryshme, shpesh të përbashkëta me qytetet tjera, shpesh vetëm të Durrësit. Sa takime zhvilluat ju javën e shkuar me elektoratin tuaj? Ne takojmë me njerëz, domethënë nuk e di nëse ju jetoni në Tiranë apo rrethet këtej afër, por në Durrës ne jemi me qytetarët dhe bashkë qytetarët në jetën e përditshme, themi mirëmëngjes, mirëmbrëma, ditën e mirë. Kështu që takohemi aq shpesh sa jemi bërë si familje më shumë se sa si qytet. Normalisht problemi kryesor ngjitet papunësia. Shumë të rinj kanë braktisur vendin. Gjendjes së spitalit në Dibër, gjendjes së shërbimit shëndetësor. Është gjendje makabër, gjendje, domethënë, të gjithë njerëzit nuk e marrin atë shërbimin ashtu siç duhet, më fal se po flasem me syze. Dhe janë duke proceduar domethënë në gjendje shumë jo të favorshme për qytetarët. Sa takime zhvillua gjatë javës që kaloi? 2. Disa nuk i ndajnë me median problemet e qytetarëve. Zhvillua takime javën që shkoi me elektoratin tuaj? Sigurisht që po. Dhe çfarë probleme është? Si gjithmonë. Probleme cilat ishin? Edhe dëgjoni këtu në Sand sot. Do t'ja Arusha, a zhvillua takime me elektoratin gjatë javës që shkoi? Patjetër. Çfarë probleme është evidentuat? Asnjë problem. Asnjë problem? Çfarë do thonin në parlament për këtë javë? Të shohim rrandën e ditës. A kishin probleme? Çfarë? Kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadi, ka akuzuar qeverinë për gjendjen në cilën ndodhen sot fermerët, të cilët kanë lajmëruar vazhdimin e protestave. Zonja Kryemadi tha se kërkesat e fermerëve janë minimale dhe sipas saj, me uljen e TVSH-s, qeveria goditi prodhimet shqiptare dhe rriti importet e huaja. Kërkesat e fermerëve janë shumë të thjeshta për të kuptuar edhe për të realizuar. Fermerët shqiptarë kërkojnë subvencionim sipas prodhimit, metodë të cilën e ndjekin të gjitha vendet fqinj dhe të cilët janë konkurrent direkt të fermerëve shqiptarë. Vlerësim dhe kompensim financiar me çmim dyshemet të tregut për produktet e humbura nga fatkeqësitë natyrore dhe nga stoku i prodhimeve të shkaktuara nga çrregullimi i tregut. Barazimin e TVSH-s për produktet bujqësore, si në shitje, ashtu edhe në blerje. Kjo qeveri me paaftësinë e saj krijoi një dëm eksporteve shqiptare dhe prodhimeve vendase, ku ulja e TVSH-s në masën 6% nuk solli gjë tjetër, por solli vetëm një konflikt fals midis fermerëve dhe eksportuesve. Solli uljen e eksporteve dhe rikthimin e balancave negative të importeve të huaja në Shqipëri. TVSH-ja në masën 6% solli paksimin e tregut për prodhimin e fermerëve dhe u la treg të lirë importeve të huaja. Sot në mungesë të subvencionit, qeveria ka në mendje PPP-t, ku në fakt parat shkojnë për të shlyer koncesionet e oligarkëve dhe jo për të subvencionuar bujqësinë. Gjykata e Apelit në Tiranë ka ndryshuar masën e sigurisë për 3 banorët e Unazës së Re nga arrest në burg pa afat në arrest shtëpie. Banorët u lidhen me zinxhir përpara gjykatës në shenjë proteste kundër kryeministrit me pretendimin se nuk i lejon të protestojnë. Arrest shtëpie është masa e vendosur nga Gjykata e Apelit Tiranë për 3 protestuesit e Unazës së Re, të cilët deri më tani kanë qenë në masën arrest me burg pa afat. Gjykata e shkallës së dytë ka vendosur të zbusë masën e sigurisë për Gramos Shehun, Ilir Katirajn dhe Skënder Dodën, duke mos pranuar kërkesën e avokatëve për lirim. Në shenjë proteste për këtë mas, banorët e tjerë të Unazës së Re u lidhen me zinxhir në mënyrë simbolike për të treguar se kryeministri po heq të drejtën e protestës. Në mbështetje të protestuesve ishin dhe përfaqësues nga Partia Demokratike.
Ish deputeti Ljeviz Balliu tha se prokuroria personale e Edi Ramës nuk lëshon urdhra arresti për hajdutët e projektit të Unazës, por merret me protestuesit e pafajshëm. Janë 13 persona, ku përfshihem dhe unë, të cilët jemi akuzuar për të njëjtën çështje. Ne jemi jashtë dhe këta banori marrin me arrest shtëpie. Një pyetje tjetër që dua t'i drejtoj, qoftë gjykatës, qoftë prokurorisë, është se çfarë po hetojnë. Ata banor jo vetëm që kanë qenë pjesë e protestës, po bashkë me ta kemi qenë dhe ne. Dhe ata banor nuk po e mohojnë, kështu që çfarë po heton, që ka qenë apo s'ka qenë, kur ai të thotë që unë kam qenë pjesë e asaj proteste. Protesta do vazhdoj, po me Edi Rama nuk mund të ketë as drejtësi, as ligj. Edi Rama është antiligji. Megjithatë, banorët e Unazës së Re janë shprehur se nuk do të ndalen dhe do vazhdojnë betejën e tyre në mbrojtje të banesave. Banorët thonë se ka njoftuar policinë për çdo protestë dhe se nga ana e komisariatit numër 6 nuk është marrë asnjë masë për të rregulluar qarkullimin e automjeteve. Në protestën që pritet të zhvillohet mbrëmjen e kësaj të hëne, banorët u shprehen për ABC News se do të vendosin gjitse në gojë dhe do të protestojnë në mënyrë të heshtur për një orë të lidhur me zinxhir. Shpallet fituesi i tenderit për ndërtimin e lotit të parë të Unazës së Madhe në Tiranë bëhet fjalë për bashkimin e kompanive Salilari dhe Bajrami N për ndërtimin e lotit të parë të Unazës së Madhe. Këto kompani ofruan 1.77 miliard lek, ndërkohë që fondi limit për këtë segment kapte vlerën 2.25 miliard lek. Vendimi vjen pas anulimit të tenderit të parë me fitues bashkimin e kompanive DH Albania dhe Biba X, të cilët rezultuan se kishin falsifikuar dokumentat. Tenderi për lotin e parë të Unazës së Madhe është realizuar 3 herë. Në tenderin e dytë, asnjë nga kompanitë pjesëmarrëse nuk plotësoi kriteret, ndërsa në të tretin u vendos ndryshimi i projektit nga rrethrotullimi me nënkalime dhe mbikalime në kryqëzim me nënkalime. Autoriteti rrugor shqiptar fillimisht skualifikoi 2 kompanitë, Salilari dhe Bajrami N, pasi sipas tij nuk plotësonin kriteret. Kompanitë ankimuan vendimin dhe Komisioni i Prokurimit Publik i dha të drejtë. Në varrezat e ushtarëve grek në Këlcyr, 10 minoritarë dhe të tjerë të ardhur nga Greqia përkujtuan sot ditën e jos greke. Ceremoni pati dhe mshatin Bularat të Gjirokastrës, ku protagoniste u bë motra e Konstandinos Kacifasit. Τραβούσαν με το βέτη βία τον πατέρα μου να πάρουν τη σημαία του Konstantinu. Motra e ekstremistit grek Konstandinos Kacifas, që u neutralizua nga Renea kur sulmonte me brëshëri automatik ndaj policisë, u ndalua nga forcat e rendit që të shpaloste një pankart për të vllajën e saj në Bularat. Një zyrtar i policisë i tha ABC News si largimi i saj u bë për të minimizuar çdo mundësi tensioni gjatë ceremonisë së festimit të ditës së jos në këtë fshat. Më pas, ajo doli me deklarata të forta nacionaliste, duke thënë se toka ku po qëndronin ishte e të ashtuquajturit Vorjo e Pir, dhe se Vorjo e Piri ishte Greqi. Είναι γη ελληνική. Γη Ήπειρος ελληνική. Η Ήπειρος είναι μία και εδώ ζουν Έλληνες. Por homazhet e grekëve vazhduan qetësisht në këtë fshat. Më herët nderime u bën edhe në manastirin e Shën Nikollës në Këlcyr në kuadër të ditës së jos për të nderuar ushtarët grek që u vranë në luftë kundër Italisë. Grumbullimi i 10 grekëve nisi që në orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne. Të pranishëm ishin përfaqësues nga konsullata greke në Gjirokastër, zyrtar të Ministrisë Jashtme greke, si dhe kreu i PBD-njës Vangjel Dule. Greqia feston çdo 28 tetor ditën e jos, kur ish kryeministri Meta Ksa i tha jo në vitin 1940 ultimatumit të Mussolinit. Pas kësaj, Italia sulmoi Greqinë duke përdorur edhe territorin e Shqipërisë së pushtuar. Marrëdhëniet mes së dy vendeve, kufidetar dhe respektimi i pakicave do të jenë në fokus të bisedimeve që do të zhvillojë kryeministri Edi Rama me homologun e tij grek Kyriakis Mitsotakis. Ditën e nesërme Rama do të jetë në Greqi për të marrë pjesë në samitin e 4 që zhvillon Bashkimi Evropian dhe Liga Arabe me fokus partneritetin strategjik. Kreu i qeverisë shqiptare do të mbajë edhe një fjalim në këtë forum krahas liderëve të tjerë pjesëmarrës nga vendet e Bashkimit Evropian. Në prag të seancës së radhës në gjykatën administrative të apelit, studentë pedagog të Fakultetit të Shkencave të Natyrës kanë protestuar kundër vendimit të qeverisë që i kalon në pronësi Bashkisë së Tiranës një pjesë të kopshtit botanik. Braktisën në auditoret dhe dolën në oborë.
Rreth një orë, një pjesë e studentëve, pedagogëve dhe punonjësve të administratës së Fakultetit të Shkencave të Natyrës protestuan kundër vendimit të Këshillit të Ministrave, që i kalon në pronësi Bashkisë së Tiranës 15 hektar tokë të kopshtit botanik. Ndryshimi i administrimit do të thotë që studentët e Fakultetit të Shkencave të mos shkojnë prapë në shtëpinë e tyre. Pedagogët e Fakultetit të Shkencave, dhe kjo nuk është vetëm për pedagogët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Ka disa vjetë që të gjithë fakultetet e botanikës, qoftë të Shkodrës, qoftë të Elbasanit apo të Vlorës, vinë bëjmë praktikën, sepse jo vetëm një laborator shkencor, po është edhe një bazë ruajtje për bimet endemike të cilat janë dhe zhdukjes. Një, e dyta është fondi ton i gjenotomit apo gjenotipit që ne ruajmë, dhe treta çështje kryesorja, çdo qeveri që mund vi do thotë dilë se kjo është timja. Pedagogë student kërkojnë që kopshti botanik të jetë në shërbim të procesit mësimor, ndërsa shprehen se qeveria vendosi t'ia kalojë bashkisë pa transparencë. Mënyra e fshehtë e realizimit, mos deklarimi i rrugës dhe sidomos mos reflektimi, mos tregimi i projekteve çfarë ka ndërmend të bëjnë me kopshtin botanik. Tu i referohem origjinës edhe faktit që se si u kalua me një VKM, një kopsht zoologjik për vitesh në diçka tjetër, ne dyshojmë. Dhe duke dyshuar kemi të drejtë protestojmë. Protestojmë se nuk është na treguar asgjë. Në qoftë se do të na vijnë përpara dhe ne të marrim dhe ne pjesë në të gjitha gjërat, ne jemi të hapur për çdo lloj bashkëpunimi. Vendimi i Këshillit të Ministrave sipas pedagogëve bie në kundërshtim me ligjin për arsimin e lartë. Ata shprehen se do ta kundërshtojnë me çdo mjet. Do të vazhdojmë me të gjitha drejtat që na njeh ligji. Pra ne do jemi gjithnjë në kërkim të së drejtës tonë. Si greva, bojkotimi, ndoshta edhe i mësimit, të shohim si do vendosin vetë edhe sindikata e fakultetit. Të martën në gjykatën administrative të apelit do të mbahet seanca e radhës për këtë çështje, ndërsa pedagogë student do të marshojnë drejt gjykatës dhe vendimin do ta presin në hyrje të godinës. Më 9 tetor, gjykata administrative e apelit shtyu seancën për me 29 tetor, pasi palët në akuzë, Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Arsimit nuk u paraqiten. Përkohshembja e tavanit në një nga godinat e qytetit studenti ka përplasur Partinë Demokratike dhe Bashkinë e Tiranës. Sipas Partisë Demokratike, shkak janë bërë punimet jo cilësore, ndonse shpenzimet kanë qenë në miliona lekë, por bashkia thotë se godina ka pësuar dëmtime nga tërmeti i shtatorit. Tavanet dhe muret e dëmtuara në një prej konvikteve të qytetit studenti kanë përplasur Partinë Demokratike dhe Bashkinë e Tiranës. Opozita pretendon se shkak janë bërë punimet jo cilësore dhe për këtë sillin dokumentacionin se sa kanë kushtuar. Dokumentat zyrtare tregojnë se për suvatimin që ka rënë në godinat e studentëve, Bashkia e Tiranës ka paguar 200 milion lekë. Në këtë tender, për vetëm 4 godina, si në shumë tendera të Bashkisë të Tiranës, nuk ka fituar oferta më e ulët. Kjo do të thotë se me gjithë se punimet janë kryer me më shumë para, ato janë kryer keq dhe kanë vënë rrezik jetën e studentëve. Një tjetër shkak i Bashkia e Tiranës për dëmtimet në godinën numër 20 të qytetit studenti. Pas tërmetit të fortë të 21 shtatorit në qytetin studenti, ka patur dëme minimale të tipit pasaritjes tuvaje se në shumë ndërtesa në zonën e prekur nga tërmeti. Bashkia e Tiranës kërkoi një verifikim të specializuar të dëmeve nga Instituti i Ndërtimit, i realizuar me datë 27 shtator 2019, i cili konstatoi dëme në rifiniturën e objektit si plasaritje dhe çarje të suvatimeve, pa probleme për strukturën mbajtëse të godinës. Rekonstruksioni i kësaj godine në qytetin studenti është bërë rreth 4 muaj më parë. Prej 6 muajsh, Agron Tufa kërcënohet me jetë përmes mesazheve që merr në postën e tij elektronike. Në emisionin ABC Mëngjesit me gazetarin Enkel Demi, drejtori i Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, tregon se kjo situatë është prodhuar prej atyre që kanë qenë mjeshtra të vrasjeve në kohën e diktaturës dhe që vijojnë të drejtojnë edhe sot institucionet të larta të shtetit. Virtualisht nuk i kanë munguar kërcënimet në adresën e tij elektronike në rrjetet sociale. I ka publikuar e përsëri kanë vazhduar.
Për Agron Tufën si drejtuesi i institucionit të studimeve të krimeve dhe pasojave të komunizmit, kërcënimet duket se janë bërë kulturë masive. Është një atmosferë që inkurajon disa të tjerë, të cilët e kanë hobi këtë gjë. Dhe kur kjo vijon prej 6 muajsh sistematikisht të bëhet, në komente të cilat unë nuk i shoh, por në fillim të fushatës së sulmeve personale, ato flisnin pse nuk e vrisni këtë, pse nuk e hiqni qafe në autobusa, në një formë tjetër, thjesht hiqini, ekzekutojeni, kush ju pengon, etj. Pra, i bie që të kanë bërë gjyqin, të kanë dënuar me vdekje, mungon thjesht ekzekutimi, domethënë në një farë mënyre. Në emisionin ABC-ja e mëngjesit, Agron Tufa thot se kjo situatë prodhohet prej atyre që kanë qenë mjeshtra të vrasjeve në kohën e diktaturës dhe që vijojnë të drejtojnë edhe sot institucionet e larta të shtetit. Nëse do të kishim mundësi që të afronim një pejsazh të vazhdueshëm të pandërprerë, ky imoralitet i atij regjimi persekutiv bëhet shumë i qartë, më i kuptueshëm dhe më i llahtarshëm përderisa pjesa e fundit e këtij regjimi, domethënë ata që qenë, si thosh, në drejtim të sigurimit të shtetit apo të organeve të drejtësisë në 10 vjeçarin e fundit të diktaturës janë të gjithë të montuar në punët kyçe, drejtorë të lartë, institucioneve shumë të rëndësishme të shtetit, përfshi dhe parlamentin. Akoma më shqetësuese është kur hedh vështrimin për te Shqipërisë, sipas shkrimtarit Tufa, duke ju referuar edhe rastit të vlerësimit të Peter Handke me çmimin Nobel në letërsi. Ai vetë, por edhe institucionet të ndryshme të Evropës kanë vënë duke se ka ardhur koha që krimet e komunizmit të ndërshkohen ashtu siç ka ndodhur me ato të fashizmit dhe nazizmit. Këshilli i Evropës, pa që nga data 25 shtator, ka hedhur një rezolut të re, të tanishme, e cila propozon që të rishikohen edhe njëherë krimet dhe gjykimi dhe dënimi i sistemeve komuniste i trashëgimtarëve të tyre, për shkak pikërisht se nazizmi e pati një gjyq dhe pati një fushat sensibilizuese, ndërsa gjithçka e regjimeve diktatoriale komuniste është amnistuar plotësisht dhe ata përbëjnë sot forca të ndryshme në pushtetet e këtyre vendeve. Për Agron Tufën, frika më e madhe është rikthimi i mendësisë totalitare, grimcat e së cilës janë shfaqur sipas tij edhe në jetën e përditshme të politikës shqiptare, me autoritarizmin që po karakterizon pushtetin qendror dhe atë vendor.